Miq të nderum, e di që jeni tu e pyt veten edhe tu thonë se çka është puna e këtij sot kështu. Dine që jam pa gjumë total, amo edhe dine që ja ka vlejt. E merrni vesh në vazhdim. Natën e mirë. Ta segjëm që segi sit. Koko. Koko, sha kena bo ditë sot. Sa po e rrëzon kompjuterin, kshyrne a ka naj kush që e shkrun ma shpejt këtë passwordin se sa unë. Shuj? Paa, pasha zotin e qel. Interesantja e ditës sotit është se me një trade në GBP USD me një stop loss prej 2 prej 8 pipa kemi bo tregtim që të disa konta kemi nal me një challenge e kemi kalu me një trade edhe u kon pjesa më e naltë e ditës, jam tu fol për GBP USD. Po Zoti i madh na sprovon neve si persona individ, si familje, si shoqni me sene që dashtëm s'dashtëm do të mu pajtu me ta. Edhe sot i kom pas do raste që ma kam bo me ditë që kurgjë s'ka vlerë për sa i përket disa sene tjera. Edhe është njëna prej arsyeve që unë gjithë uroj që ju si në mentorim, si në vlog, si qysh do, qysh unë e nisi, ndesh një live, ndesh ka do, gjithmonë filloj duke thonë, shpresojmë që jeni mirë edhe me shëndet ju edhe familjet e juve. Në këtë muj qaj do Zoti që neve na fal, na mëshiron dhe na drejton, edhe ata që kanë ndru jetë, në vdekurit tanë i falë dhe i mëshiron dhe i bën prej banorëve xhenetit. Rikthehemi në temë. Çka ka ndodhur sot? Qëtu jemi në GBP USD, se di sa jeni tu mujtë me pa. Nalt atje. Shëni? Nëse shohim këtu në GBP USD, do më thonë në live market momentalisht, qëtu jeni në daily time frame. Edhe sot, krejt javën prej ditës tonë, të martë, e mërkurja, që tashmë veç u bo nesër e ejtja. Qëtu nalt e kemi bo tregtimin e ditës sotit që u kanë high of the day, për shembull daily time frame që komplet që candlestick na kena i mas nalti, buy apo jo, more çfarë buy? Sell. E tash brenda komplet qësaj jave që kjo është pjesa më e naltë e ditës. Shkojna pak në time frame ma të vogël. Shkojna në 4 orë time frame, shikoni. Që kjo është dita e hanë, dita e martë e mërkurja. Këshyre kulmin e ditës të mërkur edhe qësaj jave e kemi tregtu që to me një account është nal, në që tregtim po ashtu tash ju tregoj me fakte. Le sot u ble një account, sot u kalu me një trade, e kena chartin në një orë që duket, që to e kemi në daily time frame, do më thotë njëjtën kohë. Shyre me një orë, këtu, a pse që po do këtë wick, që kjo është konë candlestick që na kena tregtu. Këtu po do këtë wick, që ka shku nalt edhe bo poshtë, është hap, ka manipulu nalt që, është hap, ka manipulu edhe poshtë. Qyre që duket të manipulimi çmimi në lower time frame. Thuti që bon breakout edhe po vazhdon çmimi në anën e sipërme, ndërsa po ajo është çka e bën çmimin me vazhdu në anën e poshtme. Qëtu e kemi marketin live tash, qëtu e kemi një foto që ka qenë në live market dhe është bë në ora 9:21 që të na në orën tonë, për shkak se është ndru i bjen 8:21. Tash, nëse e shohim këtu në live market, qysh që kom bo, pse këto e kom bo vetëm si shembull kur e kemi dërgu pjesës grupit të Marsit për ato që ka pat mi mësu, Power 3, pjesa e akumulimit, manipulimin alt, me një key level caktu, në mënyrë caktu, me kohë caktu, edhe distribution komplet në anën e poshtme. Kjo është bon live market, edhe do më thonë 15 minuta pa marrë parasysh qysh po shihet, bum lart edhe poshtë. Pse ka ndodhur kjo? Qyre këto? Model 1, entry. Këto e kemi prit që çmimi me ardhë për atë arsye, as nuk e kemi nalë break-even, as nuk e kemi lëviz stop lossin, as kur gjë. Edhe qëtu ka njoni prej take profitit ton, që është bo para lajmit PPI, që në qëtë account që jemi duke e bo tash, që tash ja tregoj, e kemi tregtu dhe po ashtu e kemi zonë, për ndryshe në mars e kemi bo NFP-n, CPI, PPI, FOMC, të gjitha janë konë të sakta, antarët e grupit janë dëshmitar për këtë punë, edhe këtu ka një swing low si pjesë e likuiditetit, kur ka afru qëtu te PPI, do me thonë 5-6 minuta para lajmit, këtu e kemi ndalu në njënin që me siguru profit. Pastaj, është mbyll edhe pjesa e challenge që është kalu me njëherë, ndërsa te tregtimi i accountit që ka që sikur një day trade nëse muj me qujt për me refinu ma shumë se sa swing, sepse këtë javë pretendoj me mbyll, atëherë ajo veç se ka vazhdu. Për ndryshe, këtë lëvizje e kemi edhe në 5 minuta time frame, edhe që ku është live, moment që kemi hy, do me thonë, është mas 2-3 minuta që e kemi bo, që po duket edhe këto, mas 3 minuta, pasi që është bo në live market, që kemi hy në tregtim. Kjo është në 5 minuta time frame, kështu. Dhe që kjo lëvizje, nëse e shohim tash se çfarë ka ndodhur, nëse e shohim në 5 minuta, që është po e njëjta, pse është po e njëjta, edhe shikoj. Pjesa më e lartë e ditës, janë tre prej këtu, që këtu, edhe unë edhe ky. Që shto kene mekanizmi bo. Edhe normal shehe antari tjetër në GU qëfar super tregtimi ka. Tash e du t'jeni folmi veç na, po folin edhe antarët tonë. Fakti tjetër, shkojna në email. Edhe në email, sot, edhe në email, funding pips order confirmation, 18 mars që email është, okej, edhe hym, qëre, Lorenzo Diu, payment received, po të njëjtën ditë, me 18 mars, funding pips ma qonë email që e kemi bo ka fillu faza, do më thonë first trade started, received first trade, e kështu me radhë. Qëre, janë duke bo review me 18 mars, janë duke bo review accountin që unë sot e kum bli, sot e kum bo trade-in e parë, sot e kum kalu. Krejta qëtu me një ditë. Që do me thonë, pjesa live market, shikoni këtu shifrat, që është lëvizin tash. Nuk është në farë screen record a diçka. Shkojmë e ndrojmë shpejt time frame-ën, po dalmi në 4 orë time frame. Që 4 orë time frame. Ky është tregtimi që na ende jemi këto. Në TikTok e qita what's up? Që të kërkon, retracement, boom, anën e poshtme. Që? Kulmi i kulmit, kulmit, kulmit. Mirë mëngjesi, mirë mëngjesi. Certifikata e se na ka ardhë, accounti review po më mënyrë më të mirë të mundshme, po s'ka pos shka, 1 milion trading days, një trade ka përfundu. Edhe, do me thonë, certifikata na ka ardhë, sot është një ditë e re, e Ramazani, mysafiri jonë i dashur, po na hec, ka dal ka dal, është dita e fundit, edhe fillimisht kam u taku me djem, tana kam shku shpejt mi prej flo, edhe tana veç mu bo gati për festën e Fitër Bajramit, e Bajramit të madh, është i njohur në popullin tonë. Si gjithë. Tu flej. Veç tu flejt, si gjithë. Unë nuk flej gjithë, amo pa gjumë jam gjithë. A e din, është një dallim e madh. Një është më konë gjumash, gjysh është më konë person që je Amo edhe unë jam pa gjumë, amo do më thonë atmosfera nga unë është Ti fronin gjithë për ma, Ha se Ti, unë na... Do me dek Lenza, se Miro. Oj Lenz, kthelo, oj Lenz O, Qu se më rritëm Lenzo, qu. Që u? Ah, no, no. Rrja i shpejt! Mami mos më po pasiza Që sa virë, kur me ban këtë po kënaqna. Ma ke po, kjo është sensacionale, kjo është domethënë një... Het, het, het. Mirë, a mund më kombi që pi pa gjëmësisë edhe ne pak Po more se, Ha? se... Ethet, edhe pak janë 20 drithësh. Unë të kallzova kur nejtëm të një dhejtë, sa pa. Po, amo... Të kallzova që janë isi, mu më ka dalësu zemra e kejt. Po, jo, më kallzu këty një që ka vlejt. Edhe se ke këshyrë që ato që ata kum qu, me testu syt, Qa të ha? segi sigi. A provu, hajde provina bashkë. Që e të ti? Ti 609. O bir, po kjo e jemi o jo e jotja. Se ka sytë e skifterit i ko me nanën. A s'ka këso arsye. Long. Shpejt. 4, 2, 5, 3. Ja. 4 2 Jo, 4 5 2 3. Gabim long. Qysh po do këtë flokë si kemi prej lëndë, shumë mirë. Ramazani i erdh fundi. Inshallah, Zoti neve edhe juve ja u pranon krejta eh, adhurimet, agjërimin, namazin, lutjet, ibadetet, edhe inshallah do Zoti kena dalë për këtij Ramazani të pastër si një foshnjë kur lind. Për ndryshe na tash për këtuit, kena me marrë rinqën apo? Rinqën, Jonin edhe kena me shku në gym. Sot çfarë dite kena? Në gjëk në sena? Ja, sot kena pytë strytë. Se rinqën e marrë. Se, Rinqë sot kishmi byt trys. se, Treshtemi, zi kishmi bo. A ki ma mi krajn? Po, po. Na ka vra krajn. Ta që e ulët një këto që së ma thë dorë. Për një me? U, u, para më në kur tani ai këtë llaf, ka më tranu. Se qetë që do. Se si njek, se si A erdha? Rrja i shpejt. Që? Me një herë ndryshon hesapi, Ah. kejt. O, Jonc! Çfarë kërcënimi të ka bo rinqa? Ah, jo, bësa e gore këshim. Nuk e di, a me t'lon me pa në vlog kur t'postohet, a me t'kallzu. Qysh po dan jont? A u them kroj? Tegi Sigit ja boni thash tash tha vjen një një Jo. djali fuqishëm, Që s'un ma mirë e the gej, dorën, tha tha. po tha që s'un ma the dorën. A, një video në kena. Sa se kena Sot veç sot kemi një një biceps të tricepsit pak një me cele me sene. Oh, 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 hajde. Respekt, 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 respekt dhe për ty. Respekt, Allah i ka bolla qërimi, inshallah i pranot. Respekt, dhe së vitje që shpja qëri. Po na shef si ti si na. Hajde. Ne kena audiencën. Respekt për audiencën. Na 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 po, na përshëndet audiencën na na Hajde. na. Ndihmoj, me ndihmoj. Hajde, Bajrami gjithëve dashuri, për te. Respekt. Unë e rikthejna, me të rikthejna, së rritri bashkë. Pas pjesë këtu. Çka do të sot? Biceps. Vesh bi. Bicepsin his? Jo, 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 ja. Nuk e tu kombinimi. Bi, bi. Rikthejna dhe. Bravo. Sot e kemi pjesën e krave, biceps, triceps, nxehje. Po do që ta veç unë e mora, jo. Hajde, hajde da kike da. Shalla i ke këni me për mu diçka? Kërcënim, a shalla i ke? Diçka, diçka shumë... Ma, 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 ma se ja hupe dillin, ja hupe dillin. Shë çfarë trajneri personal. Birabi soti trajner personal jemi. Se, ja unë e më s'kej. Qëra dhe Lonzën, sek, Lonzën zemje. Birë, kena me ushtru John, ta na ngusht. Ngusht, që keq edhe triceps. Hajde, let's go. Pse veç qërja, veç dy alarma? A më qërja, nuk e ka rrafsh në 3, po 3 e 3 minuta. Po dhe pse në 3 e 3, për shka që ky treshi? Bere qetë, bere qetë. Bravo! Kjo na vesh, na ndresh, na katin, espresson edhe baklavën. Bravo! Ja, bra, edhe shkoj para hoqës aty, nuk shkoj në fundit e tjera. Mas, bajram. Bravo, respekt! Mirë se vjen, ma man! Që zje, a i mirë? Mirë se vjen në Impossible Vlogs. Kë Marinci, frik në kohët e Amerikës. Mirë, a ja nisëm seriozitetin, a? Ha? Po easy, po, po ja nisëm ushtrime. Ort. Tan... Po, sek. Ta ndreshmi kamerën që aty dhe vazhdojmë. Ujj, te miro! E, e të bo drejt, se dikush del thot jo ma drejt, jo, jo shpina drejt, qa ma drejt. Luft me njërin tim, po, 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 e myrti, e uno. Ka ardhë, ka ardhë, ka marrë si se, ja pa e po. Qini, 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 ore, po, qini, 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 dire, ma. Qini, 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 po, mere, sa ka shpi mrena. Qini, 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 sa Qysh në që me nejnë telefon? Qysh me nejnë telefon? Po marrë në relax për po. Qetësim. Amo kjo është qetësim, nuk Po, ama kom punë. Unë kom. Farë punë e ki ti në gjëmë në telefon? Do është vetë qetësi absolute. Mirë e ki, ama edhe ti dush me më kuptu. Bravo. Pas ke i FM sot biro. Leon, çani do ushtru ju? Se në gusht kush i do ushtru? Për çfarë arsye? Se mu zo? Kryetëm nasa, jo, ma Hajde legenda! Bravo! Ta shëndru ushtrimin prej gjanë në ngusht. Ne Kardiovaskular, ekstra marron. biologji sa e ke pas një. Lonza, Lonza në biologji e kish pas 5, që sek. Po qysh me bi sa herë tina, sa e ka qutë, ama po po, po kyt, po po, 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 soni i go, po po për shka dhe në fund, se zgjot mu, sa e këmi di për vesh që dhe po, Jon, tash, cilën e kena tjetën? Biceps. Si që ke qa? Që keq, po. Ti s'e bona me tega? Kështu do që na me. Duhet me punu me që. Bravo, Biro! Ma, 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 Biro, mos e na vin, na vin, o, Biro, o, Biro. O e myti njerit, e myti njerit. Lonz, a ka ma të haleshëm 100 kila? O, Biro, 107, 108, 109, sa i kish tash, o, Biro? 109.7. 1-0, kur be boj? Pas nesër. O kry, sej. E, e vërtetojmë na këto, ti e din? Baklava. Po kje dhe kalojmë ketë. Tash bir, tash çfarë ja nismi? Triceps. Çka kena me bo triceps me këtë litarin, darin tana? Me vëjën edhe ato për mas. Okej, let's go. Shka është ajo për mas? Bravo, do edhe një tag. Ja, dy. A ke vodhë shopin zor? Po, a, easy, po këtë du të me pas një kom për me po këto easy. Bima bima një kafe. Me që miro. Zhukur! Po, E marri foto. Ej, boni veç të si shkoda qona, o bur. Boni veç të si shkoda qona. A boni me orange. Edhe i fundit për sot edhe ecët. Nxera krafa. Ha? Nxer krafa. A krytën për sot? Oj Lonc, hello. Mirë, pumpin. Dhe do Lonc. Se... Edhe Lenza. Thëki polici. Kaka! Hajde mirë. Shko do për sot sesionin e përfundu. Edhe nesër, që u qu me bërë sa bërë, me bërë Bajramin, edhe besoj vlogin e përfundu. Shihemi nesër, ciao. Është ora 4:41 me Lonzën, shkoj me fal namazin e sabahit, plus namazin e Fitër Bajramit. Na tash për këtuit, Rinqa prap me neve, segi sigit. A erdhe viro? Oh, me vjerë, me farë, këto, te, ne ke shtu nisë ma icën. Na ka shti Jonza, po qysh ve virë maj vogli e gjithë do të me të ngu ty shka t'ku. Ku? Na ka shti Jonza me orë te Medreza. Sa mim 2 minuta. Do të me ardhë këtu. është ma larg. Për mu që kjo është ma gatë. Ja kuptosh ma gatë për mu. Sek. Miq, na sa po e përfundum namazin edhe të sabahit edhe të Bajramit, deshtëm ja uru gjithëve juve Fitër Bajramin, urime dashtë Zoti i Madh, keni shëndet ju me familjen e juve, paqja, harmonia dhe begatia e Zotit qofshin mbi ju edhe familjen e juve. Jon? Urime festa e Fitër Bajramit gjithëve. Urime festa. Urime festa gjithëve. Allah ja Shpresojmë- bën kabull agjërimit, kush ka agjëru. Një more fjalë, mirë. Ase. Po s'ka gajle, inshallah do Zoti ja u ka pranu çdo sen. Ju faleminderit shumë. Kore, amin. Faleminderit. Bajrami, Bajrami. Hajde. Urim. Çaj të nop? Apo shkoj me pi kafe? Ja. Pse? Boj veç mi jo shëndet. Pse e pi? I ka Ku mëre? Zvicër. Ani Zvicër. Ka ovi, po t'ja pote sot të marrë me neve. Po ta. A vish që ka shpejt u bo, a? Pata dy pata, një në Për sa po shkon? Pata s'di. Hey, a po shkon veç me pshty edhe mu kthy? Ore ti për A se? Po shallojnë apo nisësh sot? Ja kejt që Quj? Kujt? 9:40. O mi, pa ti vonë kukëshe. Se kena me vënu për aeroport, drejt zijen. Se kena me të vënu për aeroport. So, se, quj? Ha? 16. Po mbrena, po mbrena, po mbrena, laj, laj, laj. Po qysh jo, a flejnë a, a veç e koce? A më e kocmja, si ti Bajram s'ki sot. Shko, shko bajnë sa kiva të Po bish, pas ke. Qysh je i nderuar, e lodha i mirë. Urime edhe juve, faleminderit shumë. Po muni dhe s'po. Dhe s'po. Për mu një espres në gjysë që ka mundësi, edhe një... Le, nuk të pjesë. A sek sot, syt lull kis me Jo, ba. edhe unë një espres. Ama bëni shkrep. Ah, se. Si, ja qitë. Po kurve rahat nuk u bone. Kur rahat nuk u bone, obi. Shikon ajo, që lezi, isti, isti, isti. Git Bajrami. Stakfirullah, bere stik fare, vi. E një onzës. Jo, me çokoladë, jo. Linca të kuqe. Ha, të kënaqë. Do ma thonë. Mi qëmë, po. Vaj biftek, so. Faleminderit. Inshallah shkon mirë. Big love. Shimi mirë. Love mirë. Ky është epizodi i vlogut ose vlogi i radhës për sa i përket ditës sotme. Ju qëndroni me ne, ndiqna nëpër rrjetet tona sociale se shumë çka edhe shumë risi janë duke ardhur.